Alo, përshëndetje. Nga Komisariati i Policisë Vlorë po ju komunikojmë. Me zotin... Po, momentalisht... ndodheni? Në rregull. Ju keni hyrë në datën 6/3/2020 në territorin shqiptar. Dhe ju rikujtojmë që ju duhet ndërmerrni disa masa për vetë karantinimin për 14 ditë në banesën tuaj. Dhe mos zbatimi i këtyre detyrimeve ju ngarkon me përgjegjësi ligjore. Në rregull. Faleminderit për mirëkuptimin tuaj. Ditën e mirë.